Mehsin Üttün ve Kaçın Kü Cavit Kuçi, Kaçın Blerim Olloni, Kaçın Lütfi Ayazi, Rifat Berisha, Spi majnë me në këtë, një Fadil Hoti ka qenën. Pak me përshkru ditën kur më kanë arrestu, faktikisht në kur kam arë për i shkollë, diku në ora një ka qenë, në 12:01, kur kam rrinë në shpe. Gjuk, ishit në shkollë të mesme, tash? Kam shkollë të mesme, isha në shkollën drejtimin e kulturologjisë dhe ega letërsi në tash gjimnazi e Shrem Qabej. Po. Atëherë ka qenë kjo mësimi orientum, dy vitet e para i kemi pasë në shkollën Sami Frashri, ishë Ivo Lollaribar, edhe pastaj vitin e 3 dhe të 4 të në pata registru drejtimin e letërsi e gjuhës në fakt në shkollën e kulturologjisi, të ishin atëherë, tash është gjimnazis e Shrem Qabej. Kur jam këthy pri dikon në ora 12 e gjys, normalisht që një i rikur këtet, jo, dikon ka ora një, ka në orë 8 punëtor të sigurimit, 8 punëtor të 8 sigurimit. punëtor të sigurimit me 2 vetura, edhe atëherë kisha aty prezent vetëm nonën, baba nuk ishte, kishte dollë, nuk ishte në shpe, ata hinon edhe bastisën shtëpin, edhe më kujtohët mesin e tënve, ka qenë kë Gjavit Kuqi, ka qenë Bleri Molloni, ka qenë Lutfi Ajazi, Rifat Berisha, Spi majnë me në këtë, një Fadil Hoti ka qenën. Që erdhen? Pa, po ta shkrejt emnat nuk po mui me majtë me në kusë për të nëve. Qëfar sjeli kishin, sëpse u përbalen me dy gra? Po, e kisha në fakt aty, kisha dhe vlaun, nuk pe dija të dytin, se dy vlazit jonë para meje, a vlaun e madha, dytin aty e kisha prezent, morën që ka morën, bastesën shtëpin, edhe më morën mu me vete. Nuk i dha na fatë në stemë, sa jo tha prit të atathiri dhe bashortin, të atagjej, tha adin, mësë në dërgun sigurimin shtetënorë, edhe mas pari jo më balafacu me personin që nështë muj me thonë maj i keqi në sigurim shtetënorë, që ka qenë Zymer Zymeri. Zymer Zymeri, po. Edhe aji si ka hi në zyre, më ka thonë ngritën kombë edhe pa një pa dy, e ka pas një trame që më ka rokën këtë pjesën këtu, edhe pasaj kom ra me kokë për siftari më rapa, edhe për një herë e di që më kanë mbyllë të dy sytë, se e roke këtë pjesën kështu, edhe nuk shisha, nuk më isha mu orientu.